e vendosur në majë të një kodre me pamje nga Los Anxhelosi, Oqeani Paqësor dhe kodra e famshme San-Gabriel, The One, është një nga shtëpitë private më të mëdha të ndërtuara ndonjëherë në mbi 10.000 metra katrorë. Në fillim të viteve 2000, Niel Niami, një producent hollivudian I filmave me buxhet të ulët, porositi arkitektin Paul McLean të projektonte shtëpinë moderne më të shtrenjtë në botë. Niami shpenzoi 10 vjet duke ndërtuar këtë mega-shtëpi për 180 milion dollar hua dhe hipotekat që rënduan pronën e quan The One në ankant. Në emër të Zodhëbi Concierge Auctions, në janar 2022 për shumën 295 milion dollar nga 500 milion dollar që Niami kishte shpresuar. Në listën e ankandeve të banimit të rezidenca e tituluar shtëpia më e shtrenjtë dhe më e madhe në SBA nuk arriti të gjente një blerës duke bërë që The One të hynte në procedurat e ankandit të falimentimit. Ajo shtëpi u shit përfundimisht për një çmim shumë më të ulët prej 126 milion dollar I cili së bashku me kostot e komisionit arritën në 141 milion dollar, duke e bërë atë shtëpinë më të shtrenjtë në botë të shitur ndonjëherë në ankand. Blerësi është CEO, miliarderi dhe themeluesi e kompanisë së modës së shpejtë në internet Fashion Nova, Richard Sagian. I lindur në Beverly Hills nga prindër emigrant iranian, Sagian themeloi kompaninë e tij në vitin 2014 e cila u bë shpejt e famshme në Instagram fal Kardashians dhe Cardi B me të ardhura vjetore prej 1 miliard dollarësh. E vendosur në Bel Air në 38 hektar, rezidenca liston 21 dhoma gjumi luksoze, 42 banjo, një klub nate private, një dhom kinemaje me 40 vende, një dhom bowling dhe bilardo, një bodrum vere me 10.000 shishe e shumë ambiente të tjera. Hapsirat e saj janë zbukuruar me vepra të çuditshme arti, 5 pishina infinity rrethojnë shtëpinë e madhe, njëra prej të cilave ndodhet në një sipërfaqe prej 500 metra katror.